Fakti është në kuti, njerëzit kanë shku me lek apo pa lek, me lek të thre apo pa lek, kështu lek termeti apo me vaksina në ka. S'ka fare rëndësi, domethënë, ata kanë shku kanë hedhë votën. Domethënë, ai që e ka bënë me lek këtë punë sigurisht është faqezim, edhe qofshin edhe 1 milion tonë. Po. Mua nuk më trem kjo ky fakt. Mund e kam dhe jam i bindur për këtë gjë, ai që e shet votën është problemi i demokracisë. Jo ai që e blen. Ai që e blen është paftyrë, thjesht është i paftyrë i rradhës. Ai që e shet është faqezi, s'ka çka është faqezi, sterr. Ai nuk ka lidhje me demokracinë. Do në një ligj më tërheq sa kaq. Po. Kush e shet votën dhe kapet duke shit votën, duhet i ndalohet e drejta votës pjesën e mbetur tjetës. A të bën përshtypje se nuk është ky thelbi i një diskutimi të gjerë, por vëmendja tashmë është e fokusuar çfarë do të bëj Partia Demokratike, përgjegjësitë e Elbasanit Bashës, apo të shqetëson ky fakt për shembull. Midis qytetarëve dhe përfaqësuesve të vet politik, vetë shoqëria demokratike ka ndërtuar dhe vetë shoqëria e hapur ka ndërtuar ato që quhen mekanizmat shoqërisë civile, zërat shoqërisë civile. Në këtë përballje duket se flasin o politikanët lart o qytetarët poshtë dhe kjo heshtje e madhe. Kjo është polarizimi pra. Kjo është polarizimi që ka ndodhur për shkak të politikanëve të fortë. Sistemi jon politik që unë mendoj që është i kalbur, po me sa për sa kohë funksionon, si avem dot këtë emër, ka arrit mbahet me një njeri, pra gjithmonë një njeri që tërhesh një karrocë. E kupton, kjo është gjithë historia. Dhe këtu gjithë tjerët janë kot, janë o kuaj, ose ku diun pleshta që rrin ke më falni për shprehjen ke bjutha kalit dhe duket sikur ta heqin karrocën. Rënvelia është një nga këto. Dhe kështu me radhë ka shumë nga këto lloj personazhe që duket sikur këtu është një, domethënë po bëhet një demokraci, nuk është demokraci, këtë një njeri. Dhe ne kemi një problem shumë të madh me këtë. Me jetën e partive, me politikat e kryetarëve, me shumë e madh këtë. Dhe partitë që janë partitë reja, edhe ata kanë autoritetin e kryetarëve.